vendet më të pasigurta dhe jemi vendi më i korruptuar në Ballkan. Familjet shqiptare janë familjet më të varfra të Ballkanit. Statistikat e fundit të Bankës Botërore thonë që gjysma nuk paguajnë dot një vakt të ngrohtë dhe kemi 3 muaj që merremi me sensacione mediatike. Ndërkohë që Partia Demokratike ka një detyrë. Partia Demokratike ka nisur një aksion me disa përpjekje, të njëkohësishme. Përpjekje që kanë bërë me demokracinë, me masakrën zgjedhore, me hetimin dhe vënien para përgjegjësisë të autorëve të masakrës, me reformën e sistemit në mënyrë tillë që të funksionojë, jo thjesht të shkruhen në letër e prapë dhunohen zgjedhjet, me reformën territoriale dhe demokracinë lokale, me uljen e TVSH-s si një emergjencë për të përgjigjur këtyre gjysmës familjeve shqiptare që nuk paguajnë dot shportën ushqimore, dhe gjithë këtë diskursi normal të një opozite në luftë me një regjim që ka kapur zgjedhjet në aleancë me oligarkët e krimin, i mbivendoset sensacioni i një lëvizje se një personi që ka vendosur interesat e ti personale mbi interesat e partisë. Mirë, atëherë unë do bëj një pyetje të fundit dhe ju ale kolegëve. Lubonja, ju bëri një pyetje detyr për detyr, a mendoni që Sali Berisha është i korruptuar? Unë mendoj që ju e dhatë një përgjigje që nuk e kishte dhënë më parë. Mund t'aja përgjigje që nuk arrita do t'aja, po si... Po jo, mund i dakor, dakor, atëherë jepeni një përgjigje. Unë mendova që e dhash, po okej, nëse do e keni më drejtë për drejtë, you're more than welcome. E para punës, në qoftë se më pyesni në sensin ligjor të fjalës, unë nuk jam as hetues, as prokuror që t'jap një përgjigje për këtë. Qoftë se më pyesni në sensin politik të fjalës, unë Sali Berishën e kam gjetur në Partinë Demokratike në Shqipëri, nuk e kam sjell as nga Kosova ku punoja, as nga Holanda ku studioja. E kam gjetur me gjithë historinë e tij, me gjithë arritjet e tij, të cilat nuk i hedh poshtë, as ato ku kam qenë pjesë këto 16 vite, as ato ku nuk kam qenë pjesë, e kam qenë student. Dhe me gjithë gabimet dhe dritjet e ti, ne gjithë, unë i pari, sigurisht, si kryetari partisë, po gjithë ne dhe bashkëpunëtorët e mi, kemi parë atë Sali Berishë që kemi pasur interes të shohim nga prizmi interesit Partisë Demokratike. Kam patur bindje që përpos gabimeve, vlerat e ti ishin më të forta se sa antivlerat apo të metat e ti. A mund të... Por, nëse mund të amare mendimin, ajo që vërre në këto 2 muaj, jo vetëm për shkak të retorikës, po dhe të mënyrës e si silet, të mënyrës e si shkelmon mbi këdo, delegjitimon, linqon këdo që nuk mendon si aji, që nuk është i gatshëm, të izoloj për dënë, dhe të futet logore, të bunkerizohet me të, vetëm sepse është shpallur non grata, çka ka sjell vendimin tim për pezullimin e tij nga grupi parlamentar, atëherë, po ju përsërisë diçka që e kam thënë, një njeri që vepron në mënyrë tillë, nuk mund të njohësh kur e ke patur në krah, si që kam patur në krah 16 vite. E një, kur e ke përbal, dhe kjo është një moment, natyrisht, kur gjithë cili bën vlerësime dhe rivlerësime të veta. Tani, a mundet unë se unë e bëra pyetjen për dhënë një, po e heqim këtë pjesën e reagimit më mbrapa. Po, pse, po e bëjmë në mënyrë retorike këtë pyetje, pse këtë përgjigje që juve më dhatë mua si një gazetar, njëri që ka jetu 30 vjetë Shqipëri, që tenton të ketë një influenca i sa ka në jetën politike të vendit, pse këtë përgjigje që më dhatë mua për te i kësaj që ndodhin mbrapa, nuk ja jepni ambasadorës amerikanë që ka 2 vjet, 3 vjet këtu në Shqipëri, po e bëj si retorike, jo për të kërku një përgjigje. Jo, duhet të përgjigje, jo, kjo është era 2 minut. Po do më lejoni të përgjigje. Unë e thashë. Unë po e shënoj. Unë e bëra si pyetje retorike, po, si argument më shumë se sa. Po është era 2 që thonë me këto përgjigje, unë po e shënoj. Mirë, pra në rregull. Do më lejoni të përgjigjem pastaj. Po patjetër. Se e them për të thelluar argumentin që kam, pra, që kjo është një përgjigje që duke e bashkuar me gjithë analizën që ju i bët vëndit, cilat ka problemet vëndit, cilat i firmos jam plotësisht dakord, gjithë analizat, nevojët që ka vëndi, krimi elektorale, me radhë, të gjitha këto së bashku, ishin për mua një...